Në një dalje për mediat, kreu i Partisë Demokratike Dega Shkodër, Gjoseta Muli, ka reaguar për rritjen e rasteve pozitive me COVID-19 në Shkodër. Duhet ta nisi këtë komunikim me një falënderim për të gjithë ju që po respektoni masat e distancimit social e të karantinës dhe me urimin që t'jeni mirë e ta kalojnë sa më parë këtë sfidë të përbashkët. Ditën e sotme jemi njohur përsëri me një rritje të rasteve në qytetin tonë. Rritje e cila e çon numrin e të prekurve në qytetin e Shkodrës në 31 raste. Urimi ynë shkon për shërimin sa më të shpejt të bashkëqytetarëve tanë dhe të gjithë shqiptarëve që janë prekur nga virusi korona. Partia Demokratike Dega Shkodër shpreh mirënjohjen dhe falënderimin maksimal për çdo person që sot është në kryet e detyrës, nga bluzat e bardha, forcat e policisë, të gjithë ata që po mbështesin familjet në nevojë, si dhe bizneset të cilat duhet të vazhdojnë të sigurojnë elementet jetik për qytetarët. Thirrja jonë sot shkon për kujdesjen dhe mbrojtjen maksimale të bluzave të bardha, të cilat janë në frontin e parë të luftës, e pa të cilët nuk mund të përballemi me këtë virus të frikshëm. Qeveria duhet garantoj pasi vonesë të gjitha mjetet e nevojshme mbrojtëse për personelin shëndetësor për të shmangur pasojë negative në shëndetin e tyre dhe të gjithë qytetarëve, shtoja Muli, i cili kërkoi edhe që në Shkodër të kemi kitet dhe tampone testues për të bërë analizat për çdo që dëshohet si i prekur. Qeveria duhet të garantoj pa asnjë vonesë të gjitha mjetet e nevojshme mbrojtëse për personelin shëndetësor për të shmangur pasojë negative në shëndetin e tyre dhe të gjithë qytetarëve. Duhet t'i garantohen të gjitha kushtet personelit të spitalit Shkodër në mënyrë që të arrijnë të mbrojnë shëndetin e tyre dhe të familjarëve të tyre. Është urgjente që në Shkodër të kemi kitet dhe tamponat testues për të bërë analizat për çdo që dyshohet si i prekur që të sigurohet mirëqenia e qytetarëve, por edhe për të ndërprerë zinxhirin e përhapjes së këtij virusi. Sigurimi i tamponeve është i domosdoshëm, pasi numri i ulët i testimeve në qytetin tonë nuk ndihmon në frenimin e përhapjes së virusit. Rritja testimeve është një element i kërkuar nga organizata botërore e shëndetësisë dhe qeveria e vendit tonë duhet ta ndërmarrë më një herë këtë praktikë. Duhet të evitohet përhapja panikut në vend dhe mënyra më e mirë për të arritur këtë është transparenca. Qeveria duhet të jetë transparente në çdo mos dhe veprim të ndërmarrë. I bëjmë thirrje të gjitha institucioneve përgjegjëse të jenë transparente me numrin e testimeve, numrin e respiratorëve e të shtretërve, si dhe masat e ndërmarra për mbrojtjen e personelit në qytetin e Shkodrës. A Muli u ndal edhe tek ekonomia e qytetit që po kalon një kohë të vështirë? Ekonomia e qytetit tonë sot po kalon një kohë të vështirë. Ajo ka nevojë për garanci dhe mbështetje. Përsërisim kërkesën tonë ndaj qeverisë që të ndërmarrë masat të shpejta dhe transparente për të mbështetur të gjithë ata që janë të prekur nga kjo situatë. Partia Demokratike dhe kryetari Lulzim Basha kanë propozuar prej datës 11 mars masa të forta mbështetëse për qytetarët dhe për biznesin. Marrja këtyre masave është jetike për të shmangur krizën ekonomike që mund të pasojë këtë sfidë që po kalon vendi ynë. Gjithashtu, në këtë kohë të vështirë kemi nevojë për shtimin e solidaritetit e mbështetjes ndaj njëri tjetrit, pasi jemi të gjithë bashkë në këtë sfidë. Partia Demokratike Dega Shkodër i bën thirrje qytetarëve të vijojnë të respektojnë të gjitha masat e kërkuara nga organizata botërore e shëndetësisë.